Radhët e gjata të automjeteve po vazhdojnë në çfarëdo kohe rrugëve të kryeqytetit. Në javën evropiane të mobilitetit, iniciativë evropiane që inkurajon qytetet të provojnë alternativa tjera të lëvizjes kundrejt përdorimit të automjeteve, prishtinasit thonë se janë lodhur nga kolonat e gjata dhe se pak po punohet në reduktimin e tyre. Andaj po kërkojnë zgjidhje urgjente. Disa vende ka komunikacion ndendur, si për shembull hyrja në Prishtinë nga fush Kosova është shumë e dendur. Ma katastrofë se trafiku në Prishtinë kur këndis, kur gjës po punon. Këto është katastrofë të na unë, që mendë dhe dola pej të donës dire këtu. Si pas kryetarit të Prishtinës, për parem rama, trafiku përëndohet shkaku hyrjes të veturave në kryeqytet nga qytetet e tjera. Për zgjidhjen e kësaj, Rama ka dy opsione. Vazhdon të ketë, po them, kryeqyteti është informatë e mirë që vinë shumë makina në kryeqytet. Mirë po them, ne tash edhe me këto parkingjet jashtë zonave të qendrës, edhe me ndërlishmëri me linjet e autobusve, edhe do ta kontrollojmë, po them, edhe këtë aspekt. Ndërkaq, për rrugët brenda Prishtinës, kryetari përmendi disa hapa që u bën, për të cilët tha se ndonse jo plotësisht, patën sukses në lehtësimin e trafikut. Tash kemi edhe rrugë të cilat janë kthyer një kohore, kemi po them jemi duke punuar, keni pa edhe në unazën e mbrendshme e cila është në përfundim e sipër, kemi shty shumë përpara për me edhe rrugën A, pra edhe rruga A po lidhet me rrugën B, para gjitha këto janë punë madhore. Por për këto ndryshime që janë bërë brenda dhe rreth Prishtinës në aspektin e mobilitetit, ka kritika nga opozita. Si pas asamblisit të PDK-s, Leutrim Retkoceri, gjendja është e njëjtë dhe se këto ndryshime janë vetëm eksperimente. Me përparim ramën është një javë ku do të mbahet mend për eksperimentet e mbylljes dhe hapjes rrugëve, pa ndonjë studim të fizibilitetit, mbyllje të rrugëve, pa vendime adekuate të kuvendit komunal, po vendime të kryetarit, të cilat tashmë edhe qytetarët i kanë drejtuar nëpër gjykata. Në vitin 2022, kur Komuna e Prishtinës bëri testimet për rrjedhën e qarkullimit të veturave, kishte rezultuar se rreth 130.000 vetura hynë në Prishtinë çdo ditë nga rajonet e tjera.